Jeta dhe vuajtjet e kardinalit të sapo shpallur shqiptar Domer Nestroshani vin për publiku në librin me titull Nga puna e detyruar në kardinal, me autor gazetarin italian Mimmo Muolo. Gjatë prezantimit të librit kushtuar jetës së tij në Rom, i ftuar specialisht e vet kardinal Simoni, i cili përcolli këtë mesazh. Naturalmente noi dobbiamo essere collaboratori. Natyrisht ne duhet jemi më bashkëpunues për të ndihmuar njëri tjetrin. E gjithë merita është e Zotit. Mos harroni të luteni. Libri rrëfen historinë e përsekutimit dhe burgimit të priftit shqiptar gjatë regjimit komunist dhe jetën e tij deri në përqafimin me Papa Francesku në Tiranë. Autori Mimmo Muolo, gazetari i njohur i sopërditshmës katolike L'Avenir, rrëfeu në një intervistë ekskluzive se si lindi ideja për botimin e këtij libri. È nata dopo l'incontro tra Papa Francesco e il cardinale Simoni. Ideja e realizimit të librit mbi jetën e kardinalit Dom Ernesto Shani lindi pas takimit të kardinalit Simoni, që në atë kohë ishte thjesht Dom Simoni, me Papa Francesku në katedralen e Tiranës, gjatë vizitës zyrtare të Atit të Shenjtë në Shqipëri. Pas këtij episodi shumë prekës, ku historia e kardinalit Simoni e historia e përsekutimit të priftërinjve në Shqipëri emocionoi shumë Papa Francesku deri në përlotje, më lindi ideja e shkrimit të rrëfimit në një libër të historisë së Dom Ernestit. Kam kaluar disa ditë së bashku me të, i cili më tregoi të gjithë historinë e jetës së tij, e që unë ambientova në sfondin e ngjarjeve shqiptare në luftën e dytë botërore deri në vazhdim. Delle vicende albanesi dalla Seconda Guerra Mondiale in poi. Ky libër u shkrua para se Papa Francesku të shpallte Dom Ernestin kardinal. A e kishit paramenduar se do të ndodhte? Si, quando abbiamo cominciato a scriverlo, quando lui ha cominciato a raccontarmi la sua storia e poi quando io lo stesso. Kur vendosa të shkruaj këtë libër e kur Dom Ernesti më rrëfeu historinë e tij, kur nuk e kisha imagjinuar se ai do të bëhej kardinal një ditë. Që një surprizë e bukur e Papa Francescut, ashtu siç ai bën gjithmonë. Krimet e kryera nga diktatura komuniste në Shqipëri janë të njohura shumë pak në Itali në botë. Io stesso quando ho cominciato a studiare i documenti, quando Don Ernest mi ha raccontato. Un personalisht, kur nisa të studioj dokumentet, kur Dom Ernesti më tregonte mbi jetën e tij, mbeta mjaft i habitur nga egërësia e keqësia e kësaj diktature. Jeta e Dom Ernestit na ndihmon të hedhim dritë mbi një faqe të errët të një historie të sotme, e të një historie mjaft pranë nesh. Di una storia molto vicina a noi. Una frase che mi è piaciuto molto era gjatë prezantimit të librit përmendët një frazë mjaft interesante. Un jam vetëm një majmun që mund ta ngjitem gigantit. Sì, io non ho fatto niente, ecco, veramente. Unë vërtet nuk kam bërë asgjë, vetëm dëgjoja një histori që munda ta shkruaj. Protagonisti i librit është ai, autori i librit mund të them se është vetëm ai, kardinali Simoni. Del libro possiamo dire è lui. Che c'è qualche parte di questo libro, a ka pjesë të këtij libri apo episod nga jeta e kardinalit që ju ka impresionuar më shumë? Sì, quando hanno tentato. Është momenti kur ekzekutuesit e diktaturës u përpoqën jo vetëm me tortura, mburgim me punë të detyruar që ai të mohonte Krishtin në kishën, por edhe duke i propozuar ta martonin me një grua të bukur, ta bënin profesor në universitet, t'i jepnin shumë para, me kusht që ai të hiqte dorë nga të qenit prift. Dom Ernesti ju përgjigj: "Unë nusën time e kam. Është nusja më e bukur në botë e quhet kisha." No, io la sposa ce l'ho già. La mia sposa è la più bella del mondo e si chiama la Chiesa. Në eventin e prezantimit të librit në Kishën e Shqiptarëve në Rom morën pjesë përfaqësues të shumtë të misioneve diplomatike nga vende të ndryshme në Vatikan, si edhe arqipeshkopi i Shkodrës i Zot Angelo Masafra, kreu i Kishës së Arbëreshëve, peshkopi i eparkisë së Lungros i Zot Donato Oliviero, si edhe i ngarkuari me punë pranselisë së shenjtë në Vatikan Visazhiti, i cili duroi kardinalit Ernest Simoni një pikturë të realizuar nga artisti shqiptar Gjergj Shkola. Në Kishën e Shqiptarëve në Rom, kardinali Ernest Simoni mbajti dhe meshën e së dielës me pjesëmarrjen e madhe të emigrantëve shqiptar në Itali.